E ndërsa çmimet e hidrokarbureve në vendin tonë vazhdojnë të mbente të larta, nuk mungojnë dhe rastet e kontrabandës në porte. Rasti i fundit është regjistruar para ditën e së premtes. Mësohet se një anije peshkimi me naftë kontraband në portin e Durrësit është sekuestruar. Burime nga policia dhe dogana bëjnë me dije se janë sekuestruar rreth 50.000 litra naftë. Nga hetimet e para, mësohet se bëhet fjalë për anijen Geni. Anija Geni është e katërta anije peshkimi që zbulohet me naftë kontraband në depozitat e saj. Anijet e peshkimit prej vitesh bëjnë kontraband nafte në vendin tonë. Ato e marrin me çmim shumë të ulët në vendet e lindjes mesme, me pretendimin se furnizohen për nevojat e veta, dhe pasaj e shesin në treg me çmim shumë herë më të lartë. Kujtojmë se janë të shumta anijet e peshkimit që prej vitesh bëjnë kontraband nafte, dhe rastet e fundit kanë qenë disa.